Isha pak i shqetësuar kur hyra në sallë, AM and you were all sepse ora 9 dhe ju të gjithë jeni këtu. Which may mean that you didn't have a long Që night mund të last night. nënkuptoj që nuk e keni patur të gjatë natën mbrëm, se që ndodhi me konferencën e kaluar në të njëjtën sallë, When I came, I found one. Kur erdha, nuk gjeta asnjë. But maybe Por ndoshta, it's also a good sign because kjo është edhe shenjë e mirë, covering risks. sepse të mbulosh rreziqe, duhet patjetër që të flini gjithmonë mirë. Faleminderit shumë që jeni këtu. I hope my outfit shows Dhe shpresoj që veshja ime t'ju tregoj se sa seriozisht e kam marrë këtë fjalim. And I was very delighted to see again in Tirana the master of Në fakt isha shumë i kënaqur të shoh sërish në Tiranë drejtuesin e ceremonisë Ali Aslan, mikun tim të dashur tërk që ndodh që është gjerman, whom we me të cilin share joyfully stages, but in this ndajmë gëzimplot skenat, por në këtë rast thjesht më duhet të flas vetëm e shpresoj që nuk do të jemi mërzitshëm.